debat që nuk përfundon. Ministri Financave Arben Ahmetaj ka paralajmruar në emisionin e kopolitik të gazetares Aurora Sulqe, për pasojat e rënda që do të kjetë ekonomia o shqiptare në rrasë se reforma në drejtësi nuk do të miratohet më 21 korik, si pas kreut të financave. Rritja ekonomike do të pësoj goditjet të fort dhe ekonomia do të bëj hapa prapa. hap mrapa. Dhe hapim mrapa, është hapë mrapa në gjdo gjë. Në që të duashti, do në ekonomi, pa tjetër që është dhe në ekonomi. Këj vënd ka nevoj për frimari sot, ka një trajektore rritëse, ka rritës që të veta, do reflektohet në rritme modeste rritjesh, do reflektohet një loj, uh, le themi, i mazhi akoma uh, më ingarkuar se qëfar mund të jetë sot, po mbi të gjitha është humbje shansi. është humbje shansi, shumë i madhë. Duke folur për falin fiskalet, propozuar së fundmi nga qeveria, Kriu i financave deklaroi se do dërgohet në kuvend amnistia e kapitaleve e para e këtij lloji për Shqipërinë, por do të kërkohet konsensusi i opozitës për miratimin e saj. Po të ishte dhe ë dakordësia e opozitës, unë do bëja një amnisti kapitali. Do ta propozoja. Dhe do ta mbyllja një herë për gjithmonë dhe afat gjat të gjithë historinë e falje. Do ta bëj këtë propozim në komision. Ëh. Mm -hmm. ë për aministit të plot, për aministit kapitalesh në rrasën konkret. konkret, në qëfse do, do më, më bështetet, të jeni të bindur që do të, do të bëjmë. Ministri Financave bërë të ditur gjithashtu si në paketën fiskale të vitit të artëshëm, do të ullet renta minerare, por jo të vëshëja për turizmin. Rentën e ka përëmtuar kërë ministri, pas një konsultimi me grupet e interesit, me industrit, me ministrin e energjisë, me Ministrën e Financave, mm -hmm. dhe sigurisht që a ja i premtim që është bërë nga kërën Ministri do të mbajet në vjeshtë. Përsa i përkjo të vëshësë të turizmet? Uh, nuk besoj që do të kemi një avans në këtë paket me mm -hmm. të vëshënë e turizmit, akoma. Jemi në një trajektore të ulljes e borgjit, Ahmeta e dhe gjithashtu lajmin, si për blerjet online, ku firi pa taksueshëm, nuk do tjetë 22 euro, si që është propozim filësari financave, por 25 euro. 22 euro pëse bët kash? 25 euro. 25. Rishikim? Nga, nga, 150, nga 150 euro në 25. Dy... në 25. Një standard pra, Europian jene... për këtë... Pa që ka një standard jene... Europian të farenderoj për pjotja. Që, për për dishemen, që Ka një direktiv, e që shkon ke Kreu i financave deklaroj se si në rëshikimin që do t'i bëhet bugjetit në korik, du të rialokohen më shumë fonde për Ministrinë e Transporteve, pasi rrugët ka nevojat të më mëdha për financime.